Mirëdita të nderuar, jeni me lajmet orës 15:30 në Klan Maqedoni. Blokimi i rrugës drejt Bashkimit Evropian është arsye për pamundësinë që vendi të arrijë standardin evropian të sundimit të së drejtës. Kështu ka deklaruar ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani duke komentuar qëndrimin e djeshëm të ambasadorit holandez Dirk Jankop, ndërsa kryeministri Dimitar Kovacevski deklaroi se nëse dikush është nën presion le të flasë me emër dhe mbiemër. Pas kritikave të djeshme të ambasadorit holandez Dirk Jankop të shprehura gjatë takimit me liderin e BDI-s Ali Ahmeti se përkushtimi i Maqedonisë së Veriut për antarësimin në BE është i kërcënuar nga rënja e vazhdueshme e sundimit të së drejtës në vend, ministri i Jashtëm Bujar Osmani tha se bllokimi i rrugës sonë drejt Bashkimit Evropian është arsyeja direkte për pamundësinë në vend që të arrijmë standardin evropian të sundimit të së drejtës. Ставот на холандскиот амбасадор, кој што го кажа во неколку наврати... Në bisedat e mija me ambasadorin holandez, kemi dy dallime thelbësore konceptuale. Ai vlerëson se ne mundemi të arrijmë standarde evropiane të sundimit të së drejtës edhe pa negociata me Bashkimin Evropian. Ka njëra anë, disa e lexojnë atë si kompliment. Nga ana tjetër, disa e lexojnë si ulje të presionit për zgjerim të Bashkimit Evropian, të cilin dikush mund të thotë se është qëllim keqëse. Holanda është e njohur për mungesën e disponimit për zgjerim. Ambasadori holandez drejtoi kritika edhe për sistemin gjyqësor duke thënë se është i papranueshëm ndikimi politik ndaj pozicionit të kryetarit të Gjykatës Supreme. Kryeministri Dimitar Kovacevski, duke ju përgjigjur pyetjes e gazetarve në lidhje me këtë temë, tha se nëse dikush është në ndonjë presion nga kushdo qoftë, duhet ta thotë atë me emër dhe mbiemër. Është në rregull qëndrimi i ambasadorit, por vlerëson se nëse ka presion, ai duhet të tregojë me emër dhe mbiemër. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti është takuar të mërkurën me ambasadorin holandez Dirk Jankop. Sipas njoftimit të BDI-s, në këtë takim janë diskutuar ndikimet e lindjes në rajon, sundimin e ligjit dhe reformat si dhe rëndësinë e integrimit evropian. Opozita ka reaguar për kritikat e cilat i ka bërë ambasadori i Holandës Dirk Jankop. Lideri i VMRO DPMNE-s Christian Mickowski tha se kritikat janë konfirmim se gjyqësori është i partizuar, ndërsa i zet me gjitin nga Lidhja Evropiane për ndryshim tha se Bashkimi Evropian përmes ambasadorit holandez bëri të ditur që BDI është të bërë frenuesja kryesore e integrimit të vendit në BE. Kritikat e ashpra të ambasadorit holandez sa i përket ngjecjes së vendit në fushën e sundimit të ligjit dhe rrugës së vendit drejt Bashkimit Evropian kanë nxitur reagime edhe te partitë opozitare. Lideri i VMRO DPMNE-s Christian Mickowski tha se këto kritika janë konfirmim se gjyqësori është partizuar dhe politizuar. Ambasadori Holandës vetëm e konfirmoi atë që ne e flasim me vite se nuk sundon ligji, se gjyqësori është i partizuar, ushtrohen presionin ndaj gjykatësve, zgjidhen në gjykatës partiake dhe prokurorët zgjidhen në këshillin gjyqësor. Ndërsa si pas lidhjes evropiane për ndryshim, Bashkimi Evropian përmes ambasadorit holandez bëri të ditur që BDI është bërë frenuesja kryesore e integrimit të vendit në BE. Takimi i djeshëm i ambasadorit të Holandës, shkëlqësisë së tij Dirk Jankop dhe Ali Ahmetit, si dhe porosia e përçuar në këtë takim nga ambasadori, edhe një herë bëri me dije para opinionit të gjerë se Bashkimi Demokratik për Integrim është pengesa e vërtet për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Me gjitha veprimet e tyre anti-europiane, antidemokratike, me skandalet e tyre të një pasnjëshme korruptive. Ambasadori holandez në Shkup Dirk Jankop së shpejti do të largohet nga vendi dhe do të rikthehet në Holand, ku edhe pret pensionimin nga diplomacia holandeze. Ambasadori Kop do të zëvendësohet nga Ministria e Jashtme e Holandës me një diplomat tjetër, edhe tashmë ky propozim ka arritur në Shkup. Ambasadori Kop ishte mbështetës i madh i Katica Janevës dhe prokurorisë speciale që përfundoi me skandalin për 1.5 milion euro rishfet nga Orce Kamçevi, i cili u përfshi në listën e zezë amerikane të shpallur nga departamenti i shtetit. Ministria e Jashtme filloi debatin publik për ndryshimet e ligjit për masa restriktive, i cili rregullon mënyrën, qëllimet dhe instrumentet e aplikimit të masave restriktive në kushtet të implementimit, varësisht prej burimit të vendosjes së këtyre masave. Masat restriktive kanë të bëjnë vetëm për çështjet të terrorizmit dhe proliferimit të armëve, ndërsa prej tani lista pritet të zgjerohet edhe me çështje që kanë të bëjnë me korrupsion dhe keq përdorim të detyrës. Rezultare.
Propozim ligji për masat restriktive do të përfshi edhe luftën kundër korrupsionit dhe në të do të shtohen aktet juridike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërisë së Bashkuar si bazë për vendosjen e masave restriktive nga shteti përveç atyre të vendosura nga Bashkimi Evropian dhe Këshilli të Sigurimit të OKB-s, deklaroi sot ministri i Jashtëm Bujar Osmani. Ai tha se me ndryshimet e reja të këtij ligji do të precizohen procedurat dhe hapat konkret të cilat i ndërmerr shteti pas vendimit për masa restriktive. Si qëllim të masave restriktive përveç siguris dhe zhvillimi demokracisë në përgjithësi, e vendosim edhe korupcionin dhe luftës kundër korupcionit dhe keqpërdorimit të detyrës zyrtare si dhe kërcënimeve hibride ndaj shtetit. Më thonë, këto janë si qëllime shtesë të cilat po vendosen tani me këto ndryshime të ligjit. Osmani më tej ka sqaruar edhe procedurën dhe hapat konkrete të cilat i ndërmerr shteti pas vendimit për masa restriktive. Institucioni i cili propozon detyrimisht dërgon gjitha materialet dhe dëshmit deri te prokuroria publike. Prokuroria publike në bazë këtij ligji është e obliguar që më njëherë të nisë procedurë hetimore dhe nëse kjo procedurë hetimore përfundon me ngritje të akuzës, atëherë detyrohet që përkohësisht barësi i funksionit publik të largohet nga detyra deri te një vendim i plot fuqishëm gjyqësor, por nëse bëhet fjalë për subjekte juridike, atëherë ata nuk mund të marrin pjesë në prokurimet publike. Deri më tani si bazë për masa restriktive kanë qenë vetëm vendimet e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, aktet juridike të Bashkimit Evropian, si dhe me kërkesë të shteteve tjera, mirë po vetëm për çështje të terrorizmit dhe proliferimit të armëve. Propozimet për ndryshime të ligjit u iniciuan nga zëvendës kryeministria për qeverisje të mirë Slavica Gërkovska pas gjerimit të listës të funksionarëve të cilët u shpallën të padëshiruar në SBA për shkak të përfshirjes së tyre në korrupsion të profilit të lartë. LSDM ka filluar procedurën për përcaktimin e kandidatit për president të vendit për zgjedhjet presidenciale të këtij viti. Në konferencë për mediat, zëdhënësja e LSDM-s Bogdanka Kuzevska ka deklaruar se tashmë është në proces nominimi i kandidatëve të mundshëm për kryetar të shtetit në kuadër të bordeve lokale në organizatat komunale të LSDM-s. Gjithashtu është hapur një thirrje publike për vetë nominim përmes një shpallje në gazeta ditore në gjuhën maqedonase dhe shqipe. Kuzevska ka shtuar se LSDM u jep mundësim për vetë kandidim personave që nuk janë nga LSDM, por ndajnë vlerat socialdemokrate. Si të kandidati mora dhe gjispolnuvat najvisokite kriteriumi. Të gjithë kandidatët duhet të plotësojnë kriteret më të larta. Të ketë një reputacion dhe kredibilitet të lartë shoqëror, të gëzoj besimin antarëve mbështetësve. Të ndajmë vlerat e demokracisë sociale, të respektojmë veçoritë të gjithë qytetarëve tanë, pa dallim feje dhe etnie dhe të angazhohemi për të punuar të palodhur për reputacionin ndërkombëtar të ADD-ut dhe për mbushjen e një qëllimi tjetër strategjik e kombëtar, antarësimi në BE. Të gjithë kandidatët duhet të pranojnë dhe respektojnë kodin e mirësjelljes për antarët dhe zyrtarët e lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë. Fronti Evropian dhe Lidhja Evropiane për Ndryshim janë në biseda të vazhdueshme me përfaqësuesit e Aleancës për Shqiptarët, e cila ende nuk ka vendosur se me cilin krah do të udhëtojë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të majit. I pyetur nga gazetarët, kryeministri Dimitar Kovacevski tha se alternativa e vetme e shtetit është antarësimi në Bashkimin Evropian, ndërsa Izet Mexhiti nënvizoi se AŠ-ja është e mirë se ardhur të bashkangjitet Frontit Opozitar Shqiptar. Alianca për Shqiptarët është e mirë se ardhur edhe për Frontin Evropian edhe për Lidhjen për Ndryshim Evropian, dy koalicione që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të garojnë si rivale politike. Kryeministri Dimitar Kovacevski, partia e të cilit prin koalicionin e Frontit Evropian, sot duke ju përgjigjur pyetjes së gazetarëve rreth pozicionimit të Aliancës për Shqiptarët në zgjedhjet e ardhshme, tha se alternativa e vetme e shtetit tonë është antarësimi në Bashkimin Evropian dhe të gjithë ata që janë për këtë janë të mirë se ardhura në koalicionin e tij. Unë kam folur disa herë dhe me zotrin Taravari dhe me zotrin Ahmeti dhe me një numër të partnerëve tonë të koalicionit dhe vendime do të merren në pajtueshmëri me atë që e tregojnë analizat, në përputhje me atë që presin partitë politike dhe kuptohet në përputhje me programe që ata i kanë.
Nga ana tjetër edhe Izet Mexhiti nga Lidhja Evropiane për Ndryshim tha se ARSHA-ja është e mirë se ardhur t'i bashkangjitet frontit opozitar shqiptar. Dhe oferta, domethënë e jon është që t'i bashkangjitet opozitës shqiptare për ta sjellë ndryshimin që pritet nga qytetarët, sidomos nga Aliansa për Shqiptarët, e cila është themelu, është ngrit, pra mbi politikat anti-bashkimi demokratik për integrim. Të këtë flasim pra dhe anketat e tyre, ku mbi 2/3 e votuesve antarësis, pra të Aliansës për Shqiptarët, e duan bashkimin me opozitën shqiptare. Dhe... Alianca për Shqiptarët ende nuk ka sjell vendim të prerë se me cilin koalicion do të garoj në zgjedhjet e ardhshme. Megjithatë, numri 1 i partisë Arben Taravari ditëve të fundit ka bërë disa postime të cilat opinioni ka ndërlidhur me pozicionimin e mundshëm të ARSHA-s për koalicionim, ndërkohë edhe nga BDI edhe nga Leni thonë se janë në bisedime me këtë parti. Maqedonia e Veriut i ka realizuar me sukses të gjitha projektet e programit ICITAP në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ky konstatim vjen pas takimit të Ministrit të Punëve të Brendshme Oliver Spasovski me drejtorin e përgjithshëm të ICITAP Dakot në Washington. Spasovski qëndron në vizitë disa ditore në SBA. Mbështetja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Maqedoninë e Veriut ka një rëndësi mjaft të madhe, sidomos në pjesën e drejtësisë dhe sigurisë, të cilat janë shtylla të çdo shoqërie të qëndrueshme demokratike. Kështu ka deklaruar në Washington ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski. Në kumtesën për media nga MPB-ja thonë se gjatë qëndrimit të tij në SBA, ministri Spasovski u takua me zëvendës ministrin e prokurorit publik të SBA-s Bruce Schwartz dhe drejtorin ekzekutiv të ICITAP Gregory Duct. Në këtë rrugtim për Republikën e Maqedonisë së Veriut, Mbështetja dhe bashkëpunimi me Departamentin e Drejtësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, veçanërisht përmes ICITAP, programin ndërkombëtar për trajnim dhe asistencë në hetimet kriminale, janë të një rëndësie vendimtare në përpjekjet tona për ndërtimin e institucioneve policore të orientuara nga qytetarët. Spasovski ka informuar Shfarsin për progresin që ka bërë Ministria e Punëve të Brendshme në luftën kundër korrupsionit. Kjo falë dhe donacionit për renovimin e një objekti policor në Shkup dhe për realizimin e projektit për bartjen e kamerave mobile për nevojën e policisë të trafikut dhe kufirit. Zëvendës ministri i prokurorit publik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bruce Schwartz, deklaroi se është krenar me punën dhe përkushtimin e Spasovskit gjatë këtyre viteve të bashkëpunimit. Drejtori i ICITAP-it, Dakot, tregon se të gjitha projektet e programit të ICITAP të SBA-s janë realizuar me shpejtësi dhe me sukses në kuadër të MPB-s. Bekim Neziri sot u paraqit në gjykatën themelore penale në Shkup, ku këshilli penal duhet të vendosë rreth ankesës së prokurorisë së Shkupit. Sipas avokatit Elenko Milanov, Neziri nuk ka qenë pjesëmarrës direkt i incidentit në MNAF, por gjithçka ka ndodhur sipas tij pas shpinës së tij. Incidenti nuk ka ndodhur në kullën e kontrollit në MNAF. E asë që është e vërtetë se janë sulmuar kontrollorët që kanë qenë në vendin e tyre të punës, ka deklaruar avokati Elenko Milanov, përfaqësuesi juridik i Bekim Nezirit. Sipas tij, Bekim Neziri nuk ka marrë pjesë në incidentin në MNAF. E gjithë fama rreth kësaj ngjarje nisi me një dezinformate që vazhdimisht përsëritet dhe në bazë të kësaj dezinformate bazohen deklaratat e deritashme se ngjarja ka ndodhur në kullën e kontrollit. Në këtë rast, asgjë s'ka ndodhur në kullën kontrolluese e as në afërsi. Sipas avokatit, paraqitja e sotme e Nezirit në gjykatën penale tregon se ai nuk ka qëllim për të aratisur dhe se dëshiron të dëshmojë ngjarjen e ditës së incidentit. Bekimi u paraqit në afat prej gjysmëore ftesës së stacionit policor, ka dhënë dëshmitë e tij dhe sot u paraqit para gjykatës, që tregon qartë se nuk mendon aratisjen, por të dëshmoj se realisht çfarë ka ndodhur në rastin ku nuk ka asnjë kontribut. Bekim Neziri sot u paraqit në gjykatën themelore penale në Shkup, ku këshilli penal duhet të vendosë rreth ankesës së prokurorisë së Shkupit. Ankesa pason pasi gjykatës si procedurës paraprake u caktoi mas kujdesi e jo para burgim, siç kishte kërkuar prokuroria themelore Shkup, për 4 të dëshuarit e ndryhyrjes në MNAF, në mesin e të cilëve është edhe Bekim Neziri.
Pas 22 ditëve luft për jetë nga plagët e rënda, ka ndërruar jetë foshnja 2 vjeçare nga Kërçova, për cilën dyshohet baba i saj, i cili është privuar nga liria gjatë ditës së djeshme. Prokuroria Themelore Publike Kërçov ka dhënë urdhër për zbatimin e procedurës hetimore kundër një personi për veprën penale vrasje, kurse prokurori publik, gjykatësit të procedurës paraprake, i ka dorëzuar propozimin për përcaktimin e masës së paraburgimit për të dyshuarin. 29-vjeçari i dyshuar më 18 dhjetor 2023, gjatë dhunës familjare, i ka privuar nga liria vajzën e tij të lindur më 2022. Ai ka goditur në këmbë dhe duar, duke i shkaktuar lëndime të rënda trupore, thyerje së kafkës së kokës, gjakderdhje në tru dhe thyerje të dy brinjve. Nga plagët e marra, foshnja ka ndërruar jetë më 8 janar 2024 në qendrën klinike Nën Tereza në Shkup. Shëtitja me mjete motorike në vendet e ndaluara është një nga shqetësimet e qytetarëve të kryeqytetit. Shpesh ndodh që qytetarët e papërgjegjshëm të drejtojnë motocikleta ose mjete të ngjashme motorike edhe në rrugët e qarshisë së Shkupit. Një ngjarje e tillë ka ndodhur edhe sot. Ekipi i televizionit Klan Maqedoni ka regjistruar ngjarjen kur një qytetar i cili drejtonte motociklet në pjesën e vjetër të qarshisë së Shkupit është ndaluar nga policia dhe është shoqëruar. Në vazhdim të ndjekim pamjet ekskluzive nga Klan Maqedoni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk është top prioriteti për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, por marrëveshja bazë mes dy vendeve. Kurti i bëri këto deklarata gjatë një konference të përbashkët për media me kryeministrin e Irlandës Leo Varadkar, i cili teksa po qëndron për vizitë zyrtare në Prishtinë, tha se asociacioni duhet të formohet, por jo duke krijuar një mikroshtet brenda Kosovës. Kryeministri irlandez i cili po qëndron për vizitë zyrtare në Kosovë ka kërkuar kryeministrit Albin Kurti themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Sipas tij, asociacioni nuk duhet të jetë një mikroshtet, ndërsa bëri thirrje për heqjen e masave nga BE-a. Qëndrimi qeverisë irlandeze është se masat kufizuese që janë vënda i Kosovës duhet të hiqen. Është shumë e rëndësi që kryetarët e komunave në veri të zgjidhen në mënyrë demokratike dhe të përfaqësojnë njërzit në ato zona. Dua të shoh asociacionin që po themelohet. Kjo duhet të bëhet në koordinim të atyre zonave dhe nuk dua të shoh të krijohet një mikroshtet brenda Kosovës. Nuk do të ishte e dobishme për të ardhmen. E kryeministri Kurti ka kërkuar nga Bashkimi Evropian të reagojë, siç ka thënë, ndaj shkeljeve që po i bën dhe mund t'i bëjë Serbia marrëveshjeve në kuadër të procesit të dialogut. Sipas tij, mos zbatimi marrëveshjeve nga Serbia është arsyeja sepse Kosova po insiston të ketë në shkrim. Siguri ligjore jo vetëm për zbatim të marrëveshjes, por edhe për respektim e mos shkelje të saj. Nga kryeministri irlandez është kërkuar të përkra Kosovën në rrugën e saj për antarësim në Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Evropës. Kryeministri irlandez ka takuar edhe presidentin Vjosa Osmani. Klubi i futbollit Shkupi vijon përgatitjet sipas planit të hartuar nga trajneri Mladen Zhizhovic. Faza e parë, e cila zhvillohet në terrenet e kryeqytetit, do të zgjas deri më 20 janar, e për fazën e dytë ekipi udhëton në Antali. Klubi futbollistik Shkupi në sezonin pranveror do të luftojë për të fituar titullin kampion, por edhe kupën e vendit. Këtë për Klan Maqedoni e pohoi futbollisti Hamza Ramani. Menjëherë pas fillimit të përgatitjeve që ekipi ka filluar të zhvillojë në stadiumet e kryeqytetit, drejtuesit e klubit janë duke kompletuar ekipin me emra të ri të futbollistëve, siç janë portieri Kristian Naumovski dhe futbollistin e krahut Darko Dodev. Normalisht qëllimi i Shkupit është zëherë që të shpallemi kampion dhe kemi të them shansë të bëhemi të sjellim dy trofe në çajir,
e kemi mundësinë edhe nëpërmjet kupit, por edhe nëpërmjet kampionatit. Dhe shpresojmë që do t'i bijem tutje kupet në Qajër dhe t'i gëzojmë tifozët tanë dhe të gjithë shkupianë, të gjithë anëmën botët që janë. Shkupi krahas fondit të lojtarëve që ka në merkaton e dimrit paralajmëroi edhe përforcime tjera që dëshmon seriozitetin e tyre për të fituar dy trofet. Unë ju premtoj që së bashku me lojtarët e tonë që janë që të vinë, e dim planin dhe e dim se shkupi çfarë plani ka dhe shpresojmë që të di kupët të sjellin në Qajër. Atë ju shpresoj tifozëve tanë. Klubi futbolistik Shkupi deri më 20 janar do të punon në teren vendor, ndërsa më pas do të udhëton në Antalya, ku do të zhvillohen edhe 5 ndeshje kontrolluese me skuadra të njohura nga vende të ndryshme. Big Brother VIP Kosova Prime do të transmetohet ekskluzivisht edhe në televizionin Klan Maqedoni. Çdo të hënë dhe të premte nga ora 21 në ekranet e Klan Maqedoni do të keni mundësinë të ndiqni Big Brother VIP Kosova 2. Në emisionet Prime të BBVK2 do të mund të ndiqni të gjitha momentet më të veçanta, të cilat i kalojnë banorët gjatë gjithë javës, por edhe emocionet të shumta që ditë i ofroi vetëm ky spektakël. Klan Maqedoni është televizioni i parë në vendin tonë i cili do të transmetojë një show televiziv si Big Brother, i cili është spektakli më i madh dhe më i njohur në botë. Në fund titujt e ditës. Bllokimi i rrugës drejt Bashkimit Evropian është arsye për pamundësinë që vendi të arrijë standardin evropian të sundimit të së drejtës, kështu ka deklaruar ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani, duke komentuar qëndrimin e djeshëm të ambasadorit holandez Dirk Jan Koop, ndërsa kryeministri Dimitar Kovacevski deklaroi se nëse dikush është nën presion, le të flasë me emër dhe mbiemër. Televizioni Klan Maqedoni merr vesh nga burime mirë të informuara që ambasadori holandez në Shkup Dirk Jan Koop së shpejti do të largohet nga vendi dhe do të rikthehet në Holand ku edhe e pret pensioni nga diplomacia holandeze. Fronti Evropian dhe Lidhja Evropiane për Ndryshim janë në biseda të vazhdueshme me përfaqësuesit e Aleancës për Shqiptarët, e cila ende nuk ka vendosur se me cilin krah do të udhëtojë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të majit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë të ejtën se asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk është top prioriteti për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, por marrëveshja bas mes dy vendeve. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ka marrë në shqyrtim padinë ngritur nga Afrika e Jugut ndaj Izraelit për gjenocid në Gaza. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka hedhur poshtë të gjitha akuzat se Izraeli po përpiqet të spastrojë popullsinë palestineze, por sipas tij, qëllimi i vetëm i ushtrisë izraelite është të lirojë pengjet dhe të demilitarizojë e të zhduk Hamasin. Ndoqët lajmet në Klan Maqedoni, edicioni qëndror është në 18:30. Mirupafshim.